dashur të ftuar, mësues nxënës. Jemi mbledhur sot për të prezantuar senatin e shkollës Sali Demi. Dikush mund të mendoj, pse kjo lidhe me këtë spektakli dhe një detyrë kaq të rëndësishme për mbarëvajtjen e vitit shkollor. Ne jemi përpjekur që këtë vit të sjellim diçka ndryshe. Për të lehtësuar pak peshën dhe seriozitetin që ky proces mbart, menduam të shoqërojmë atë me një shfaqje. Me kërcimet, këngët dhe humorin që kemi përgatitur, do të mundohemi t'ju argëtojmë sa më shumë. Bring it back like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing, now you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. What you acting shy for? Just give me you, just give me you, just give me you. That's all I wanna do. And if what they say is true, if it's true, I'ma give it to you. Dhe tani, le të ftojmë në skenë senatorët e klasave të 10-a. Përshëndetje, jam Gjon Taraj, senatori klasës së 10-a. Faleminderit. Përshëndetje, jam Eugen Lazaj, senatori klasës së 10-b. Përshëndetje, jam Keti Sali, senatori klasës së 10-c. Përshëndetje, jam Kiara Gjindi, senatori klasës së 10-d. Përshëndetje, jam Anjen Zaliej, senatori klasës së 10-h. Përshëndetje, jam Alden Hoxhaj, senatori klasës së 10-f. Përshëndetje, jam Graciela Breshanaj, senatori klasës së 10-j. Përshëndetje, jam Klevis Sadiku, senatori klasës së 10-k. Falenderojmë senatorët e klasave të 10-a. Sorry. Yeah.
zani qa, si merë dhe legët fatë. Vakën të dhe e lasë. Ska e gjë, usuri më bajë dhe nga i pjerë pira. Ska pira. Ska pira. Skoli, skoli, skoli. We're different than the same. Gave you another. Speaks up the batteries. Yeah, if you gave me the chance, I could take it. It's a shame that's only for. Dhe kur vjene ju shënhali në barë një buzë dhe të ju, ha një pini dhe rëmbeni, është të koha e qakejve, ha një pini dhe rëmbeni, është të bote maskarive. Kolli, ju s'ko mandu shani dje shkërëtëse. Sa dole nga shani, pap, është të bini makinë. Sa o zohë në këmë, pap, bini motorë. Si va njërë në këmë, shikimi më humbi, nuk më punon të një pjesë e truri, po shë shërë zati. Nuk më kundi ku poni të ati mori shkrepses. Wombat of Rebell, now I'm a millionaire. Yeah, I would never show like poker. I would get a poster every day. Falenderoj nëzësit e klasës që më dhanë besimin e tyre për më faktuar në Senat. Falenderoj dhe senatorët që morën pjesë në zgjedhje për votimet president. Dini se, fa se dhja të kisha një një një.